që thot e rizbulojnë Skënderbeu dhe marrin si model të rezistencës edhe të përpjekjes për shtirim, kombëtar. Kjo ka qenë Skënderbeu i rilindazve, si figurë e shtirimit kombëtar. Lufta është i shtirimtarët të Kosovës, do të thot, është forma e fundit, do të thot, në serin e gjatë televizive politike të shqiptarët, të cilat janë frimzun nga përftyrimi i Skënderbeut, janë frimzun nga modeli i rezistencës edhe luftës së Skënderbeut.